Spit. Dobre, jebe to aj gore zjed bre mođe, uvati, odoj. Odoj, mšornove ma dojmo. Kuku, si, či, selmoni, ani ty je, ti smo kam zeti ta lidi njeke. Ima s falčom? Dy hera. Mora zot, oti, doj. Lete fure se u bune bajata nek ne sane, mre, lepo zot, lepo smo aj gore zeti. Вот идеал. Ку-ку. Чуть-чуть да силы дой нипита. А ты че, псе бы пей муренцов, сельмоны ки майрия, не ке дой. Чуть я потом. Вон я хайго не сане мо, дой, мо. Вон я бол мо, вот идеал. Панал бы так шири. Дой. Чире куда дой, а дой. Мерзат. Подой, бля, кумдук, кумдой. Ты, Ялан, я кемор диолине дой, я кемор манипулю с сельмонин. Ткалзай, не тюе. Коллеги, хече москан. О, сельмону, хече от мос мор я зот, и хечук ти хайвони мор, парпоре попонешту. Хече, хай, хече. Хече, коллег, москан. Хече, сельмон. А, пасель. А, скака, пасель, куасель. Че? У шпура. О, нош ти е шпур. Веќе ме се ботмове. Вало, ај ќе што згодбо ваки, вајо. Ат пунен, родјан кер. Родја? Па па ќе мере, ме касета, ме танат мере. Нуко кам вин. Ат пунен под вес. Ко пунен, а са ни сати рок мије, папа. Че родјан? Ани че пошкали... Јо ти! Че колег? Ти речи ту. Ora tramvjet, po japim lajme. Sot rreth orës 10:30 minuta, dy persona të panjohur vodhën Bankën Qendrore të Prishtinës. Sipas ekspertëve të bankës, ata vodhën në kesh 1.442.000 euro. A morë vesh sa ken? 1.442.000. 1.442.000. Demek mos kemi fjalë më të tjerë. Ka 720.000 na bin. U kryt, hajtë. Ko? Ti reqë du. Po, zëta në bërë një vedisha. Që si hojna, që si pjoqë, që si... Kur nuk umë një përë përë përë... Po më dukë mëso si hajgore lojme të përë... E përshka lojme të përbura bënë, se që tu përë... Ingova me në kalzu së pore i kina vjedhë në bankë. Se pritëshëm i numëru. Hajde, ti reqë. Po jam kisha një, bro. Jam kisha një. Hej! Që shë logarit ju 2.000 metë në fash. Edhe im shpure, im bom për bote, tute, thash, që din... Që po mundësi që të... Që din... Do 2.000 takojnë ty. Faliminires. Kuku. Edhe hojna, po këta ko kanë përget hojna, që po jep kanë bakshesh. Edhe ishin demela, se. Nga ishin lojmet atje. Për minje. Qas din. Po pritaj mi një porë. Hej! Shka s'kove, të lihoj një kohë! Mërë më s'pak thejhen. Më s'pak thejhen, që ka dhe reqin.